Kjo është, në fakt është punë e qeverisë, nuk është e një ministri. Sido që tjetë, besoj që sot qeveria në orën 5 mbas dite, besoj që do marrë vendimin për shpërblimin e pensionistëve dhe të shtresave në nevojë. Sa do të jetë vlera dhe do të jetë e njëjta skemë me vitin e kaluar? Besoj që është e njëjta skemë me vitin e kaluar, por për vlerën dhe të gjitha të tjera t'ia lëm mbledhjes qeverisë, është qeveria që vendos për këto gjëra. Do kemi një tjetër akt normativ për buxhetin zotë ministre? Po, patjetër se s'ka si bëhet ndryshe. Duhet me akt normativ, bile s'është çudi që akti të bëhet për dy arsye. Njëra është për pensionet dhe arsye dytë duhet tjetë edhe energia. Kështu që fondi do të kalohet keshit. Besoj. Çështje thatësire. Në një shifër? Shumë faleminderit. Shifrat i jep qeveria në fund. Vendos qeveria dhe ne vetëm themi atë që vendos qeveria.